Mirë se vini në Poligraf. Së bashku me ju, vazhdojmë të zbulojmë dezinformata dhe të pavërtetat me fakte dhe argumente të pamohueshme. Kënga partizane, Abre Makedonçe, është abuzuar me dekada me ndryshim të tekstit nga grupet e tifozve për të nxitur urrejtje ndaj shqiptarve. Këtë vit, performanca e saj nga Kori Operas dhe Baletit Nacional në shënimin e 11 tetorit ditës në kryengritjes populore në Kumanov ishte në shënjestër të dezinformatave të shumta për gjoja fshirjen e vargut fashistët e malkuar. Disa prej tyre i zbulojmë në këtë epizod të Poligraf. Qëndroni me ne, fillojmë me një herë. Redaktori i portalit Lider, Lupço Zlatev, në postim të publikuar në Facebook më 11 tetor të vitit 2022 shpërndan një video ku me të kuqe janë fshirë fjalët dushmanët e malkuar. Në postim, Zlatev pohon, kjo këngë që kur është shkruar dhe kënduar për herë të parë nga Badev, gjithmonë ka fashistët e malkuar dhe asgjë tjetër. Por pretendimet e Zlatevit nuk e kalojnë kontrollin e fakteve. Abre Makedonçe nuk është kënduar për herë të parë nga këngëtari Nikola Badev, por është kënduar më një herë pas aksionit të parë të aradhës së parë partizane të Prilepit në fshatin Careviç të Prilepit në vjeshtën e vitit 1941. Gjithashtu, nuk është e vërtetë që në këngë ka gjithmonë fashistët e mallkuar dhe asgjë tjetër. Po ashtu nuk është e vërtetë se vargu i fundit në original thot le të kuptojmë fashistët e mallkuar, siç pretendonin disa portale. Burime relevante si historiani Malkovski dhe muzikologu Trajkovski tregojnë se versioni original i Abre Makedonçe ka qenë me vargun le të kuptojnë tiranët e sotëm. Në kopjet më të vjetra të shtypura të kësaj kënge, në përmbledhjet e redaktuara nga Blazhe Koneski, vargu fillestar Tiranët e sotëm është zëvendësuar me fashistët gjakatar. Shpreha fashist gjakatar gjendet edhe në Muzeun Memorial të 11 tetorit në Prilep dhe në filmin e parë artistik Maqedonas Frosina të vitit 1952. Pra, pohimi se kënga Abre Makedonçe ka gjithmonë fashistët e mallkuar dhe asgjë tjetër është i pavërtet. Fillimisht vargu ka përmbajtur fjalët Tiranët e sotëm, e ky varg ka pasur disa ndryshime në të kaluarën.